burët e lakuar, sokakët e pa asfaltuar, oborët e shtëpive me qardak, flasim për një jetë të hershme që sot mbjeton fal kujdesit të banorve të fshatit Lojan Dukmanovës. Shtëpite para lartësohen jo larg njëra tjetrës, e fshati të duket i ngrysur si një fotografi e hershme e dal nga arkivat. Shtëpi të ngurta, disa të rëzuara, dritare të boshta, e banor që ikin e vin të shkrir në një realitet të cilit thjesht a zi lezojt vështërsia. Largimi banorve ndër vite e ka rudhur fshatin Lojan, ku pjesa e mbetu në këtë fshat të thell që kufizon me fshatin Miratoc të Sërbis, mbahen mes problemeve të këthyera thuajse në një morse mbytëse. Nga Lojani për mes visës të qëndisura, anash mbetëm fshatrët të tjerë, ndërsa ne undalëm në këtë fshat ku ende marin frym njerësish. Në mesin e tyre, erdhëm për vizit në familjen e Besim Veliut, i cili mundohet të përballoj jetën e vështirë në këtë fshat bashkë me familjen e tij. Hieshia që ndërthuret në historinë e bartur ndër breza të tërë, i jep frym këtij fshati në banor mikpritës e punëtor që përpiqen të përballojnë gjithçka në këtë tat pjetë që duket sikur s'ka fund kurrë. Përshëndetje miqtë të emisionit Lot dhe Gëzim. Kësaj radhe kemi udhëtuar pak më larg, kemi ardhur në fshatin Lojan, që ndodhet afër fshatit Miratoc, që është pjesë e Sërbisë. Kemi ardhur për të vizituar një familje e cila ka nevojë për ndihmën tonë. Shpresojmë që do t'i ndalim në ndihmë të gjithë së bashku, që edhe kjo familje të ndjehet më mirë. Nisemi drejt shtëpisë. Këtu e kemi zotrin Besim. Zotri Besim, mirë se ju takova. Duket se e keni jetën e vështirë. Thënë jetoni makrit në fund të fshatit juve. Po, po. Do t'a prezentojmë historinë tuaj, do t'njoftojnë shikuesit me jetën tuaj, edhe besoj që do t'prekën të gjitha ta që do t'ndëgjojnë këtë histori. Një gomar të ngarkuar me dru, dhe ndo një thërmi tjetër, është e pamjaftueshme për të mbërthyer hallet që kanë kapluar banorët e këtushëm, e me kushtet të vështira ekonomike, përballet edhe familja Veliu. Por pos kushteve të vështira ekonomike dhe mos paskja e një nështetësie e ka rënduar edhe më shumë krye familjare në kësaj familje gjashtantarëshe. Po e vështirë sa dush, kurse me mëni magar, dhe të bajtë me i cëni marë, në ngushtimi, së njën nësë përdoje, shtetësiski, dhe më konë shëptor me hi, një rogë e pritë, a më kështë pak në tonë, pak e tonë, asë e nga më sëllët, shtetësit nuk kemi, kemi meqështë. Ju e një lindur? Këto? Në Lojan. Pa. Po. Këtu jetoni 20 vite. Pa. Edhe shtetësi nuk keni marrë. Ja. Yeah. Sa keni po përpjekje për ta fitu për shtetësi? Sa dush. Për minim euro e këmë anë, atë nuk jam i sërditë mas sa ndë një shkollë. Nuk keni ndo një vepër penale? Ja, ja, ja. Shkollën e kam të kry me këto, librezën të Jugoslavijës, kërë konë e kam, e ata e kam. Ama këtu se shkon problem nuk e një, mas mund nga parë. Shkon. S'keni më sigurisht. Me thonë, kjo ka qenë shkak që ju mos punsojë një askon, ja, se s'keni shetësi. Që, veç për që ba. Se me pas dykon me një punë, nuk e zgati dërë në kërë. Absolut. Zonja e shtëpi Zekia, thot se jeta në këtë fshat është e papërballueshme. Por me që nuk kanë rrugë dalje tjetër, ata janë të detyruar të pajtohen edhe me këtë jetë këtu. Jeni nënë e katër fëmijëve. Jetoni në fund të fshatit. Si është jeta për ju këtu? Shumë është e vështirë. Mi rritë katër fëmijë, pa kushte. Nuk kemi pasë, pa burri, me punu. Ska punu shumë, në është si ska, me majtë shumë mirën. Dhe ato e ti pak si mirënësi, nuk i lanë bërë. Mësojnë që për një madhe kam të shkollë të mesme, të jendë më këtu, ama me zorë të mësu. Në shkolla fillore tjetë? Po, ama me zorë, internet s'kena, që i telefona bolë jo, që shku. Me zorë a me mësu pa mësuon, ama kjo pandemija pa t'i galon shumë të masë. Bravo. Fytyra Arianiti tre vjeqar ta bënd të qartë varfërinë. E në rrasë së murën e kanë të vështirë edhe mjekimin, pas ju duhet rrugë deri në qytet për të vizituar mjekun. Ju mungojnë paratë, ma dje, zonja e shtëpi Zekia, shprehet se është shumë e rëndë kur bashkëshorti nuk ka një punë stabile. Gjithashtu,
potencon edhe problemet shëndetësore që ai ka pasur këtë vit. Nuk ka kushte për Arianitin. Po na është në privat që të konë s'ka mund me punu. Edhe si vjetu kone dhe i smut për po bregve, një më e gjithë shtu pati ti s'ka mund. E mos me të punu dhe me dhamë porre, është shumë ashtë keqë. Qifti Veliu janë munduar të hedhin bazat e jetës familjare, duke punuar tokë gjatë sezonit të verës bashkë me tre fëmijët e rritur. Teksa, nuk harojnë pa i përmendur të gjithë ata që ju kanë ndenjur pranë për vitet të tëra. Kemi marrë toka me qera, kome gotë kemi prasit me pare, me maqë të ka pak. Me probleme shkotë të shëpë. Zarë, para 3 vite më kanë marrë traktorit, sa e blinë, më kanë marrë traktorit. Pse? Më kanë dhënë më atë dalë për malit. Me dru të me kanë që tre javë, kuvajt më kanë dhënë të asertë, 1.100 euro për momin, atë që ku me të minë bagafë, shka me me të minë bagafë, shka të bëshë. E ka të fëmimi e rrujta problem. Dhe i tashë s'keni pas asë ndimë sociale? Jo, jo, jo. Tashë i keni fëmi ma të voglin edhe prej ati me një 8.000 denarë. Pa. Me ato i kaloni mujë? Me ato pak. Ka pak i një vojnë. Qështë? Po besoj që prapë sarini ti përmbush një kërkesat e familjes. E po jo. Të ketë me të blejme kime. Krejt. To këtu ju në keni? Ja. Në keni. Fatë që fshat ju ka ndimu. Në fakt, neve para se të vim në familjen tuj, kemi pytë shumë familje në fshat, dhe thamë që jeni familja ma e varëfër në këtë zonë. Është e vërtet kjo? E vërtet. Në ka ndimu, në tato, në ka ndimu, në ka në pundima, shëqata, diaspora, këtë pandemi, së në ka në lonë me je, këtë i për... Për ushqime. Për ushqime, po. Edhe përveç në bati në ndimojnë edhe ta fërmit e tonë ka pa. Shëqata të ndimojnë? Pa ato nuk vinë gjithdo ditë besë të ndimojnë? Jo. Asë gjithdo muaj? Jo. Një shëqat në ndimojnë ma shpesh. A më jo që këtu mujë për një, të Laznia, edhe ato ja ka mundësu një tablet, një anët për njësë. Po, unë i marë kretit, kretit fëmi, me që ato kretit. Me ato 8.000 dhe në po, me që ato. Asocial më s'kina parësëm, që shtu ma herët edhe ma keqë në konë, edhe ma me zorë. Ta është dhe me thamë, fati djali që keni, me parë të ati kaloni juve. Po, qashme, me që të pare. E kemi shumë rënd, që do të vdes e di, por që në këtë mënyrë do të jetoj, nuk e kam ditur as njëherë. Unë kam heqë shumë, por fëmijët e mi kur i sho duke heqë si unë, kjo më dhem pa mas shprejt besimi. Për herë të parë, keni dalë në televizion? Po, po. Dhe me thënë, keni duru këto viti, keni shty, se i keni shty, kështu? Qashme, këtë shpi e kemi në reqë me dronë. Me zërë, me gazepë. Të s'kimi pasë të vlasnimi, kërejtë mi kërën që të në socialën s'kimi pasë asë. Apo, kalabalët. Ishti vera në kohë guri këtë pa ata vetë dhe shëshashtë. Apo problem të, edhe për ujë, edhe për të rëtë. Prej vlejzërve ju jeni pak ma doptë. Pa. Prej 8 vlejzërve që jeni. Ju keni kushtet pak ma vështira. Dobora ishte e shtruar vende-vende, dhe nuk të regon të qarë dimrin e vërtet që kanë kaluar familja këtu. Edhe pse jetojnë një fshat të izoluar, duan të mësojnë. Dëshira e këtyre fëmijave ekziston, por mundësia është krejtësisht diçka tjetër. Fëmijët më japin kurajo në vend që t'ju jap unë atyre. Vajza ecë shumë mirë me mësime, kam dëshirë të shkolloj edhe më lartë shprej e Zekia. Filja shkon në shkollë, në gjimnaz, në vitë të dy duhet kjetë besoj. A, do viti 3? Në informatikë është, Akilja, po, viti 3. Viti 3, po. Me ndonë t'i vazhdo studime, fa të staj? Me pas mundësi, pëse jo, se shkolla i shkonë në sajna, i shkonë shumë. Shta zhvëlla si mesar, se të telefona spikan dhe e ko, se dhe internet s'kena. Së mojë mi mirë në rinjë shpenzimet më shkurt, se me një qënë 30 euro ku qësën, pa. Është shumë keqë,
të kthesh në shtëpi duar bosh. Është shumë e vështirë. Që 20 vite kështu jetoj. Fëmijërinë e kalova shumë vështirë me shumë mundime. Jemi familje e madhe dhe jeta ime nuk ka qenë as pak e lehtë. Por e haroj këtë her pasere, sepse fëmijët më japin shpresë, me që me mësime janë shumë mirë. Buk e krip do të ha, si shtot populli, dhe ata do të mundohem t'i shkolloj, aqë sa të mundem, rëfen më te i besimi. Ma edhe të konë të mija e konë më të vokri. Edhe kërkesat më të vokri? Po, po. Ta është një shkollë po shkollë. Ata nuk janë të shkushe, si kur na që shkemi shkollë për para. Shti peshe ka në ropë në dikur, asë e masi vesh. Po, po, shkolla i shkollë mirë. E për këta edhe nuk kam kur një farë problemi, shemë të përcimtare, jetë që shtë përshështu, edhe... Edhe këto kushtë, ato kam bëgat për mësu. Adi, nështë atë buke krejpë hava, më satë mund ato ku i shkollu, jë me ikë sigur. Familja Veliu jetoj në një dhomë jo më shumë se 10 meter katror, e cila i shërben si guzhin, dhomë denje, ma dje dhe dhomë gjumi. Si duket janë përshtatur me mjerimin, por nuk kanë mëmbu shpresat për ditë më të mira. Kështë Allah që jelit në i rrungë pak ma dhe para për gjithë. Për nuk të dhe Allah që smuja pak kumë pas, po kësa kur të aja. E kini kalu, pa, edhe, pa, edhe kini mbredh forca, pa, kini optimist, kini shpresë, kjo është shumë rëndësi. Për lumit zëtë shnetit mire ka gjatë halit e jo punës nuk i thamë, në pas mu. Po kemi pas probleme veshkët, duke pa, shumë. Pa. Një tri javë, valla, në kam të më shkësha. Po, ma herët edhe ma... Jena kon edhe ma... Edhe ma keqë. Ma keqë, po, jena kon dhe në qëtë dhoj. Me... Pa? Me 5 fëmi, pak ma rando kon për mu. Shtash edhe një stovë dhe dhe kemi. Në arti 2 fëmi, në një që ati mësoj, që ati... Dhe që dhoj, që të rëske. Dy dhoj ma kemi. Po. Vomër ju e keni ndërtu, apo jo ka ndërtu dikush? Jo, që ta na, atë kosh në kanë dimuën, në kanë dimu ka të dimuën. Kjo rrug është shkaku kryesor i varfërisë këtyre banorve. Këtu është fundi i gurve dhe fillimi i frikës për një të ardhme të tyre. Edhe aty ku s'ka rrug, ka jetë. Të pakët janë ata që e din si jetot larg botës së zhvilluar, pa një burim të pishëm ujë. Cili është problemi i ujë? Problem... Që s'keni këtu ujë? Po, problemi i ujë... Që të më... E kemi pas grit me baget, 3 herë. Edhe unë nuk kemi pas, ta na e kemi gjenë me dorë, po nuk shkët e poshtë, dimit ka ujë, një 3 metre, ma shumë nuk ka, a ma verë dhe baj me të sterë, dhe një qirë, pja qirë, se fauta nuk ka rezervar. Këtu, toka mu dokë shumë gurishte. Ta. Bojët këtu, diqka më tokë, prodhime, vendore, shimbu, domate, spec. Që të ja. Po keni ju tokë gjatë verës ku keni punu ashtu? Që i keni të juja të shimë, jo, s'pa ku ato mos t'i keni? Jo, tona nuk kena, kështu me qira po, kena more, dhe tona s'kena. Po me rëndësi jeni punëtor si njerës? So, ashtu, na i da punë, na më për s'ka punësi. Që ti kena një punë, është ta shka, pa ka më përgjeles 3 muj ditë me kratu një punë, të kohëtra e qështu. E përpora o punë vinë edhe ma keqë, s'ka mujtë me hjenë. Punohi që me gëri me purgji, e këshu me dore në pas gërije, tërë 5 metri e gjysë i ka, e di sa mësë më në lomë pa ujë, edhe ma të në tonë s'ka guzu më që se u shenë kënë. Fëmijët duan, kur nuk ketë u japësh gjërat bast e jetesës është shumë e vështirë, por nuk kam qëfar të bëj më tej. Deri para disa vitësh besoja se vetë do t'ja dalë, ndaj dhe nuk ju kam telefonuar, por tashmë nuk mundem t'a shtyjej, është e vështirë. Por besojmë se njerëzit do të na ndihmojnë. Mendoj se kanë njerëz dorëdhënës, shprehen çifti Veliu. Po kemi pas fëmijë më të vogël, argjimet kemi pas më të vogla. Edhe ti s'do koft, e kemi arrit. Ama se tash nuk ka, po, tash nuk ka orë të mos. S'ka ku të. Po me gjithat nuk i keni për punë akoma, se djem t'i keni njën e keni 14 vjeqar, kjetrin e keni 9. Ba. Po, më për punë kështë me fushë, me ase, djemë një mërë, ku të kërë, e di marë me vetë. Po, po e kam pjallin kështu diqka të kjenë punësu në punë, dhe rakon atë ju s'jelin të hova shpi. Ja, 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 ja,
sa ku me e kune, ata isha Allah, asë në qereki, asë në gjithë, me jese jo, pojnë, asë qereki isha Allah. Ju në fatë që e dini misionin në të gëzim. Pse s'ma keni kontaktuar më herët? Keni prit kaq vite të kaloni jetën, kështu të vështirë, se theksuat se më herët e keni pas edhe matrandë. A në fakt ne jemi më viti 12 gati po bëjtë, që prezentojmë familje e shqiptare. S'pe di, për para jena konë edhe ma të ridi shka përmo, shtri fakt më në kohë, më me zarë. Keni mendu se do t'ja dilni vetë? Ashtu, po. Ishti pak më randë. Se edhe whisky e nga bo, kitë me kraj mushi, që të fëmine, ka zona alavlja. S'keni bojle? Jo, s'kena. Për Zekia dhurata mbi të gjitha dhurata do të ishte një kulmi tyre mbi kokë. Atë e mban shpresa se shqiptarët si gjithmonë do të zgjasin edhe atyre dorën e ndimesës. Rënë është, rënë për në me të janë shumë i fshirë me zarën, apo më këtarë. Se ujë kërë s'kim rrënë dhe shumë shkuar më masë. Po, qëfar kërkoni shimë? Kërkoni shtëpi t'ju ndërtove? A keni trua dikon? Qëfar kishit dashur? Ose si t'ju ndimoj njerëzit? Po, qishtë kam nësi me në një mëmoj. Nuk zgjerni? Po. Pak më konë ma gjanë, pak. Dishka ma mirë është. Dhe një ujë që shtonë. Se mas kishtë edhe jena për në dhe për të një dhome pas ma te e për. Se për ushqimi ja dilë të si e po? Po, për ushqimi moj, ma kështu për me bodi shka jo. Nuk moj, se krit me zorë të gunon dhe. Po, kush një mon, Allah i ishë për bleft të natë. Dhe kush sa ka mundësi, njësi smuj vetë, së në thonë të gjekatë që. Me thënë jeni qëfar do të qërë? Po. Ju ofronë, ju e planoni? Gjashtë, se s'muj me thënë një që ta po që nësë. Keni nevoj për gjithë shka i bje? Po. Urojmë edhe neve kjo ndimoj njerëzit. Shpresojmë të ndodhe ashtu edhe nuk i kemi bo kotë këtë rrugë për tarë për kjo vizitu juve këtu. Keni besim? Kjo misioni do të gjithë? Po. Qa ta vaj? Që që kini ardhë, i kini pa halë, se si e tojë. Kush në një mërë, së gjatë sa ka mundësi, falim një, kush ka pra falim një, që të rëzini, në të shkatë. Ata besojnë se njerëzit e këti vëndi nuk e kanë humbur solidaritetin. Nga shtëpia e vjetër dhe dritare të plasaritura, e buka e fundit që kanë, besojnë në shpirtin shqiptar, dhe në ndimesën për bashkombasin e tyre që janë të zhytur në skamje dhe mjerim.